Mbahet sot në Bruxelles konferenca e donatorëve për të siguruar mbështetje financiare për Shqipërinë për procesin e rimëkëmbjes pas tërmetit që goditi vendin tonë 26 nëntor të vitit kaluar. Konferenca e donatorëve do të nisë në orën 14:30 dhe do të drejtohet nga presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel dhe kryeministri Edi Rama. Shqipëria shpreson një mbështetje të arsyeshme nga vendet që kanë pranuar të bëjnë pjesë e kësaj konference donatorësh. Ministri për Ndërtimin Arben Ahmetaj, duke folur për Deutsche Welle, bëri të ditur se Shqipëria pret një mbështetje prej rreth 400 deri në 450 milion euro nga kjo konferencë. Ndërkohë që angazhimi i BE-s për konferencën dhe procesin e integrimit nisi herës sot me një mëngjes pune mes kryeministrit Edi Rama dhe ministrave të jashtëm të BE-s. Në fjalën e tij, ministri Di Maio theksoi se Bashkimi Evropian është i angazhuar për një proces të besueshëm integrimi me Ballkanin Perëndimor. Ky diskutim na lejoi sigurisht që të rinovonim konsensusin për parimet e së ardhmes, zgjerimin dhe konfirmuar se ardhmja e Ballkanit është në Bashkimin Evropian. Shteti së drejtës duhet të mbetet gur themeli. Angazhimi ynë konfirmon se të gjithë jemi të vetëdijshëm se çfarë është në lojë, përfshirë edhe besueshmërinë e BE-s si aktor global. Integrimi i Ballkanit mbetet investimi ynë kyç strategjik për paqen dhe stabilitetin e Evropës, shpreh Di Maio.